Presidenti i Republikës akuzon qeverin për braktisje të qytetarëve të saj në pikën kufitare të Kakavijës, ku ata u gjendën përballë një krize humanitare, sepse autoritetet nuk ushtruan në kohë përgjegjësitë e tyre. Në një konferencë për shtyp, presidenti kërkoi ndjesë në emër të shtetit shqiptar për gjithë qytetarët që qëndruan në radhë disa ditë radhazi në temperaturat e larta në doganën e Kakavijës. Qeveria gjen justifikimet duke drejtuar gishtin nga ana tjetër e kufirit, ndërkohë që është përgjegjësia e saj parësore të marrë të gjitha masat dhe të kujdeset në kohën e duhur për shtetasit e saj. Askush nga institucionet nuk i njoftoi qytetarët para se të nisëshin mbi kushtet e hyrjes në kufirin me vendin fqi. As për tamponët në 72 orët e fundit, as për rezultatin e përkthyer në anglisht, dhe as një informacion tjetër nuk u dha. E për më tepër, qeveria fajsoi edhe vetë qytetarët për krimin e radhëve të gjata. Kjo është e pafalshme dhe papranueshme, sepse është vetëm papërgjegjshmëri. Presidenti Meta këmbgul në domosdoshmërinë për të kryer tampone falas për qytetarët, pasi sipas tij, çmimi prej 120 eurosh është i papërballueshëm. Kur një tampon prej 120 deri në 140 eurosh është i papërballueshëm nga një familje me disa pjesëtarë. Qeveria shqiptare duhet subvencionoj tamponët dhe të marrë masat me njëshme që situata e krijuar në Kakavi të mos përsëritet më në të ardhmen në asnjë pikë të kalimit të kufirit. Meta komentoi edhe ndërhyrjen e kryepeshkopit Anastas në zgjidhjen e krizës në Kakavi, ndërsa theksoi se çdo përpjekje për të fajsuar palën greke është pa kuptim. Qeveria greke dhe pala greke edhe për të drejtat e një shtetasi shqiptar me komunsi greke e bën detyrën e vetë në mënyrë të jashtëzakonshme. Edhe pse fokusi i konferencës ishte situata në Kakavi, presidenti Ilir Meta ceku edhe çështjen e gjykatës kushtetuese, duke paralajmëruar zhvillimet e reja në shtator. Nëse do të ishin ndjekur hapat zyrtar të ndërmarrë nga presidenti i Republikës, që përpara 3 vitesh, Shqipëria nuk do të ishte asnjë orë dhe asnjë sekond pa gjykatë kushtetuese. Për kushtetutën kemi në shtator, kemi 3 vjet që flasim për kushtetutën dhe padyshim jemi këtu sepse jemi sjellë në mënyrë jo të përgjithshme me kushtetutën e Shqipërisë që nga prilli i vitit 2008. Në përgjigje të akuzave të presidentit Meta, kryeministri Rama tha se kreu i shtetit vijon të abuzojë me institucionin e lartë për qëllimet e tij politike. Fajsimi i qeverisë për situatën në Kakavi thjesht një sebeb i radhës për avazin e vjetër të një presidenti që abuzon me institucionin e lartë për qëllimet e ulta të lëvizjes së tij të çintegruar politike, ndërsa argumentat për fajsimin pastaj paraudit tipike alla babaxhike. Kryeministri Edi Rama e krahasoi krizën në Kakavi me situata të ngjashme në vende të tjera dhe deklaroi se qeveria bëri gjithçka duhej për menaxhimin e saj. Pas reagimit të kryeministrit Rama, presidenti i Republikës publikoi një shkresë të firmosur nga ish ambasadorja jonë në Greqi, Adriana Obdari, e cila paralajmëronte qeverinë shqiptare për bllokimin në Kakavi që në datën 5 gusht. Në shkresë, ambasada jonë në Greqi referoi deklaratës së zëvendës ministrit grek për mbrojtjen e qytetarit, i cili paralajmëronte rregullat e reja në pikat kufitare në kuadër të masave anti-Covid. Kreu i shtetit thekson se ambasada e Shqipërisë në Greqi e ka kryer me korrektësi shembullore paralajmërimin e menjëhershëm të ministrit për Europën dhe punët e jashtme në detyrë Edi Rama, i cili sipas Metës po vazhdon pushimet për shtat palqefe.